Këtë të premte në sallën e Këshillit Bashkiak u bë mbledhja e radhës me të pranishëm këshilltarët e vendosur nga zgjedhjet e 14 majit. Në këtë mbledhje, Këshilli vendosi miratimin e vendimit për dhënien e bonusit të qeras për 5 familje nga Bashkia Pogradec. Bëhet fjalë për dhënien e bonusit të qeras për zotin Fatmir Oshafi, zotin Emirand Muda, zotin Refat Bufi dhe zotin Edmond Dalla. Në këtë mbledhje u diskutua edhe lidhur me interpelancën nga shoqëria Pogradec Invest me pronar Bashkim Pogradec dhe sërish kjo pikë ka hasur diskutime të shumta. Për këshilltarët, çështja e parkimit mbetet problem dhe mënyra e funksionimit të kësaj shoqërie është e paqartë. Disa prej këshilltarëve mendojnë se kjo do të jetë një mënyrë bashkisë për të marrë të ardhurat, por nuk do të vihet në zbatim ashtu siç duhet. Në fund të mbledhjes së kësaj të premte të Këshillit Bashkiak, u publikua edhe raporti i performancës për vitin 2022 nga ana e Bashkisë së Pogradecit.